Dhuna në shtëpinë e fëmijës parashkollore Shkodër, 6 deri në 18 vjeç, është raportuar nga vetë fëmijët e kësaj jetimorie. Konfirmimi vjen nga komisioneri i institucionit të avokatit të popullit Arben Shkëmbaj. Komisioneri Shkëmbaj theksoi se më pas me njëherë këta konstatime të rënda janë përcjellë prokurorisë së përgjithshme të Shkodrës, ku fatkeqësisht u vërtetuan nga kjo e fundit. Këto probleme u konstatuan gjatë inspektimit që bëri grupi jon i inspektorëve të avokatit të popullit, në përbërje të cilit kishte psikolog, mjek, jurist dhe duhet theksoi se inspektorët ishin të gjitha grap, nëna. Dhe në ato trajtimin e problematikës dhe në komunikimin me fëmijët rezultoi që ishin këto probleme që janë bërë dhe mediatike tash dhe kanë marrë kujdesin dhe më të madh të autoriteteve. Problemet që u konstatuan gjatë inspektimeve tona ju relatuan pasaj me rekomandim të posaçëm prokurorisë për shkak se ne pamë që kishte e vërtet shqetësime që duheshin trajtuar në rrugë ligjore, nuk erishin në kuadrin e etikës dhe në ato çfarë kishim kompetencë bashkia apo ministria për kaçi që mbulon këtë aktivitet, por mendonim se duhet shtelluar dhe na rezultoi që rekomandimi jon pas ka qenë i drejt dhe mbas hetimeve të prokurorisë, hetime më të thelluara dhe specializuara rezultuan probleme shumë serioze. Ndërkohë, komisioneri Shkëmbaj mohoi që institucioni avokatit të popullit të ketë qenë në dieni për këto problematika që para 2 vitesh, por sipas tij gjithçka është konstatuar pas një monitorimi të ndërmarrë 2 muaj më parë në të 6 qendra të rezidenciale të Shqipërisë. Ne kemi marrë shkas para 2 muajsh nga një ngjarje konkrete në shpinën e fëmijës në Durrës dhe zyra jonë ndërmori një aktivitet për të kontrolluar dhe për të inspektuar të gjitha qendrat e fëmijëve në Republikë, të 6 qendrat rezidenciale. Dhe në përfundim tyre na rezultoi që qendra këtu në Shkodër pati probleme serioze. Raporti i avokatit të popullit që i është dorëzuar prokurorisë së përgjithshme ka zbuluar detaje të frikshme të dhunës fizike dhe seksuale në jetimoren e Shkodrës, ku më pas kjo e fundit pas hetimeve ka lëshuar urdhrin e ndalimit për 5 punonjëse të këtij institucioni, të cilat janë ndaluar një ditë më parë nga policia e Shkodrës.